سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك. سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك. ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك. سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك. ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. Të nderuar të pranishëm, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Patyshim se puna e mirë fillon dhe mbaron me fjalën e Zotit. Prandaj, e ftoj Hafiz Egzon Ibrahimin që të bëj hapjen e këtij programi solemn të prurimit të kësaj xhamie të bukur me leximin e disa pjesëve nga Kurani i Kerimit. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب صدق الله العظيم. Falenderojm Hafez Zekzan Ibrahimin për këtë lezim të bukur. I nderuar i mufti i Republikës së Kosovës Naim Efendi Ternova me bashkëpunëtor. I nderuari zëvendës ministër i haxhit nga Arabia Saudite, Dr. Hasan El-Menafire, i nderuar kryetari i këshillit të bashkësisë islame në Ferizaj, Nexhmedin Efendi Bajrami, të nderuar imam të xhamive të ndryshme të Kosovës, të nderuar musafir të ardhur nga vise të ndryshme të trojeve shqiptare, të nderuar përfaqësues të institucioneve lokale dhe qendrore dhe lokale, të dashur bashkëvendas, mirë se erdhët në programin ton festiv me rastin e përurimit të xhamisë Koha këtu në fshatin Gaçk. Tani për një fjalë rasti e ftoj kryetarin
e Këshillit të Bashkisë Islame në Ferizaj, Nexhmedin Efendi Bajramin. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Falenderojmë Allahun fuqiplot që në këtë ditë të bukur me diell, në këtë ditë të bekuar, na bashkoi në këtë vend për t'u gëzuar këti momenti të tashmës dhe të ardhmës me rastin e përurimit të kësaj xhamie të ngritur nga besimtarët. Nga kjo ditë e bukur e me diell, kam kënaqësinë ta përshëndes dhe t'i uroj mirëseardhje kryetarit Bashkisë Islame në Republikën e Kosovës, Miftijut, Naim Efendi Ternava, në bashkëpunëtor. Mirëse erdhe Mifti i dashur në vendin tonë, në Gaçkë e Ferizajt. Përshëndes zëvendës ministrin e Ministrisë së Haxhit nga Arabia Saudite, doktorin Hasan, që sot është prezent, na kanë dëru me ardhin e ti mirëse erdhët në Kosovën tonë. Përshëndetje për gjithë kryetarët e Këshillave Bashkisë Islame në territorin e Kosovës, përshëndetje për gjithë ju pjesëmarrës të nderuar, përshëndetje për teologun Ardian Sidion dhe gjithë ju banorët e fshatit Gaçkë. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne, sepse jemi mbledhur për të inauguruar këtë xhami madhështore, një shtëpi e re e Allahut që do të shërbejë si qendër shpirtërore, sociale dhe edukative për komunitetin tonë dhe për brezat e ardhshëm. Kjo xhami nuk është vetëm një strukturë e bukur me gur, tulla dhe minare, por është një simbol i unitetit dhe përkushtimit ton ndaj krijuesit të gjithësisë. Kjo faltore përfaqëson përpjekjet dhe sakrificat e shumë individëve, të cilët me devocion dhe dashuri kanë kontribuar në realizimin e këtij projekti. Çdo gur dhe element që e formon këtë ndërtesë bart në vete përkushtimin dhe dëshirën për të ndërtuar një vend ku mund t'i afrohemi Zotit dhe njëri tjetrit. Në këtë xhami ne do të mlidhemi për t'u lutur, për të kërkuar falje dhe për të gjetur qetësi shpirtërore. Kjo shtëpi e Zotit do të jetë një vend ku të rinjt, të moshuarit, grat dhe burrat, të gjithë pa dallim, do të bashkohen për të ndarë dije, për të rritur ndërgjegjen fetare dhe për të forcuar lidhjet e vëllazërisë mes nesh. Në këtë shtëpi të Zotit do të ndodhë më e madhja e veprave, për ulësia jonë para krijuesit që na dhuron qetësinë dhe forcon për të përballur me sfidat e jetës. Në ndërtimin e kësaj xhamie është përfshirë më shumë se sa thjesht ndihma financiare apo fizike, është një përkushtim shpirtëror dhe një akt i madh bamirësie që sjell përfitime të pafundme. Jo vetëm për ne, këtu të pranishëm, por edhe për ata që vinë pas nesh, siç ka thënë profeti ynë i dashur, paqja Allahut qoftë mbi të. Kush ndërton një xhami për hir të Allahut, Allahu do t'i ndërtojë atij një shtëpi në xhennet. Ky premtim na tregon rëndësinë e madhe që ka ndërtimi i xhamisë për jetën tonë në këtë botë dhe në jetën tjetër. Por me përurimin e kësaj xhamie, përgjithësia jonë nuk përfundon këtu. Kjo xhami kërkon që ne të mbushim me jetë, me adhurim, me lutje, me dije dhe me bamirësi. Kjo xhami do të jetë një qendër jo vetëm për lutjet tona, por edhe për mësimdhënie, për edukimin e të rinjve tanë dhe për organizimin e aktiviteteve që forcojnë komunitetin tonë. Të dashur vëllezër,
Letë kujtojmë se çdo herë që kalojmë pragun e kësaj xhamie, ne hymë në një vend të shenjtë. Letë të sillemi me përulësi, me respekt dhe me përkushtim të plotë ndaj adhurimit tonë për Allahun e lartësuar. Në fund, dua t'i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë projekt, aq të bukur, aq të mrekullueshëm, qoftë me punë, me ndihmë financiare apo me lutje dhe përkrahje shpirtërore. Zoti i Madhu a shpërblef të gjithëve dhe u bëf të xhami një burim drite dhe bekimi për të gjithë. Zoti na uzoft të gjithëve në rrugën e drejtë dhe mbush të xhami me njerëz të devotshëm që kërkojnë faljen dhe mëshirën e Tij. I Madhi Zot na bëf ta duam me zemër fenë tonë, kombin dhe atë dheun tonë, ta duam stemën dhe flamurin tonë. Zoti ju bekoft të gjithëve. E falenderojmë kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në Ferizaj, Nezhmeddin Efendi Bajrami për fjalimin. Ndërsa tani, e ftoj që fjalën ta merë zëvendës ministri i Ministrisë së Haxhit nga Arabia Saudite, Dr. Hasan Elmen Akhiran. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سماحة المفتي الأخ الصديق رئيس المشيخة الإسلامية في كوسوفو الحضور الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دروري مفتي ريبوبليكس الله يمن دروار مفتيو نايم ترناوة دروار بازر Përshëndes me selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk kam përgatit fjallë dhe qanë për këtë të bimë. Lakin se të kun kalimat min al kalb ila al kalb. Për do t'jen fjallë që dolin nga zemra për në zemra. Ana të jetë fi zijara rasmija ila Kosovo ba'iden an iftitah al masjid. Kam anë një vizit zyrtare të vizitoj Kosovën shumë lag nga qëndrimi për të ardhë me hapur këtë xhami. Wa akramani samahatul mufti rais al mashyakha bi hudur hadha al iftitah al jamil. Por mufti i nderuar kryetari i Bashkisë Islame më nderoi që më ftoi në hapi këtë kësaj xhamie. Wa hiya fa'aliya satakun mahfura fi sadri hatta amut. Është një event që do të jetë ngulitur thellë në zemrën time derisa të vdes. Jamil an nara mithla hadhihi al masajid. Është shumë diçka e bukur çojmë تفتح في البلاد الإسلامية تتصيرت هابن نفان دوت كنت مسلمان به وجميل أن نرى هذا الإقبال الجميل من الناس ايه مو بوكر شتشون جد كتو بنت مركولوشون المسجد ليس للصلاة فقط سبس جميع سشدين نوكش بتم بر وإنما هو جامعة فراشت ونيفرستات تجمع الأخلاق والقيم وتهذب النفوس مرالي لدوكان شبيرتين وأنقل لكم تحيات أخوانكم في المملكة العربية السعودية. جثاشتو بارتي مبيتي برشنديتت فلزوتوي من العربية السعودية. ونقول أخوانكم هناك يحبون أهل كوسوفو كثيرا. فلزوتوي من العربية السعودية دوين كوسوفو شملي دوين بانورتي كوسوفوس. ونتمنى أن نراكم جميعا في مكة والمدينة المنورة. أشكركم سام تشدجث يوت يشوهم نميك وسن مدينة. وأتمنى أن يتقبل الله منكم جميعا هذا الجهد في افتتاح هذا المسجد. لو سلام فوشيبلوت شتك برانون في براتويا بركراهن توي جث موندين شكيني لام برهابين سجميع. والعلاقة بين المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا والحكومة الكسوفية والشعب الكسوفي متميزة جدا. مرضانية تونا مس عربي سعودية ذا كسوف سوف نيفل شغري ثارة بوت بوبلت ين شم تفورتا تثيلا. ونسأل الله أن يوفقكم جميعا ولا أريد أن أطيل حتى لا تضربكم الشمس. ذا ين تدادورا لو سأل الله أن جسانو تشتيو ديهمان تيت ميو تشدوهر نبلات أزاد برشاك تهذا ديالت. شكرا سماحتكم لدعوتنا لهذا اللقاء. ندروار مفتيش من دروات مفتيسن تو. ونتمنى للقائمين على المسجد كل التوفيق والسداد ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شريت تجربه تويل شكو ديسن بو جامي تشتا الله تي ديمان. شكرا. edhe pse me një prezencë të paplanifikuar, megjithatë me një fjalim të bukur, e falenderojmë zëvendës ministrin për haxh nga Arabia Saudite, Dr. Hasan Elmen Akhiram. Tani, skenën do t'ja lëm që për ta bërë edhe më të begat këtë program, me prezencën e tyre sot
në mesin ton janë Hafiz Egzan Ibrahimi dhe Venhar Osmani, të cilët do të interpretojnë dy ilahi. ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي ايبو كرجتتي مدردت فتانا شجامي يانش دوسخاي قريب دورسي سرقادا تناشر زمرا كرد تقول كم دوي نجامي مماغ تكبيري أمون الله أكبر ترشد ونصاف تجيث بني هر جيشور كرابر كراس أشوك أشيرت بوكرسي نمازي نكاي بدر روكو سجد باي علي العظيم تكتش بريسن جيثن باي خير الغافرين تكبيري يرون الله أكبر رشد والأصعف تجيب برنيان جيشور كرابر كراب ساشوف كاشيران وكرسي نمازي نكا عبادات يم كوسوفا مشيتني يم بسني كبرزتني بري برشتينا نتيران نبشكون يزار مثورشكو بكو مانو قصدي فاري مدتو مارشي بدار يمشي بدار مبليس زمرة لو ديمان ينفي يا إسلام سنة القرآن كمي شمر بيش سي صوت سي دي جثمون يوبر قوي كم بمجفين يمشي فطر مبليس سمر البلود إيمان يمفي يا إسلام
سنت قرآن کمی شم مرمیش سی سوت سی دیه جیت منیو بنگوی کم بی به جیفه یم کسوا مشیب نی یم بستی که مرزد نی بری پریشتینه نلی Nabashkon yezar, mazonshku be kumano, be gosti vari medeto, yam mevite gurbet shan, musliman shqipetar. Wa ajmalu minka lam tara, qatu ayin, wa atiyamu protagonisti kryesori gjithë kësaj pune të madhe që është bo, udhëheci i grupit iniciues i cili përkundër sfidave të ndryshme cilat kemi mujt me i pasat gjithë këtyre viteve, ka rritë që të udhëhesh një pun të jashtëzakonshme, që të finalizojmë një projekt kaq të bukur, andaj para ju shftoj që fjallën të marë teolog Hoxh Ardian Sejdiu. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. جثني فلن دريمت ظلف دريمت تكون زوتة مدريشم كريوست فنزوست أتى فلن دروم ذاتم بريتين دين ذن بشتيت كون برشندت سلوات تونة برزمرت نغا كي مجلس نغا كي ذند تشمن نغا كي جميع ja përcjel me mësusit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familës të ti të ndërshme, shokëve të ti besnik, dhe gjithë atyre të cilët e pasuan dhe ata që e kanë fatin me pasu deri në ditën kur takohen me Allahun xhalla xjalaluhu. Të ndëruar të gjithë ju të pranishëm, i ndëruar dhe shumë i respektuar mufti i Republikës së Kosovës Naim Efendi Tërnava, i ndëruari sekretari përgjithshëm i bashkësisë name të Kosovës, Efendi Sadri Ahmeti, i nderuar dhe shumë respektuar kryeman i Republikës së Kosovës, Efendi Vedat Sahiti, i nderuari drejtor për diaspor pranë bashkësisë name të Kosovës, Efendi Ekrem Simnica, i nderuari kryetar i këshillit të bashkësisë name të Ferizajt, Nezhmedin Efendi Bajrami, të nderuar përfaqësues të kuvendit komunal të Ferizajt, të ndëruar deputet,
të ndëruar përfaqësues të subjekteve politike, të ndëruar dhe shumë të respektuar hoxhëllar, dietar, kryetar të këshillave të bashkive përkatëse të Bashkisë Islame të Kosovës, të ndëruar kryetar të qendrave kulturore islame të diasporës këtu po e shoh Gjermanin, Zvicrën, Austrinë, të ndëruar të gjithë të pranishëm dhe i nderuar dhe shumë i respektuar musafir i rastit, ministër i Haxhit dhe i Umrës, doktor Hasan al-Mennaha. I nderuari Halil Kastrati, përfaqësues i Shoqatës Jetimëve të Ballkanit, të nderuar të gjithë të pranishëm, paqja dhe shpëtimi i Allahut qof mbi ju dhe mbi familjet tuaja. Më lejoni që në emrin tim dhe në emër të këshillit të xhamisë, në emër të këshillit të fshatit dhe në emër të gjithë banorëve të fshatit dhe me rrethin, t'ju shprehim mirëseardhje dhe njëkohësisht t'ju falenderoj që keni ndaku dhe ju keni bashkangjitur gëzimin tonë. Sot është një ditë e jashtëzakonshme që na mbush zemrat me gëzim me krenari të thellë. Ditë e cila do të mbetet gjatë në kujtesën tonë, në kujtesën e brezave në vjim dhe do zë vend të merituar në faqet e historisë. Me të vërtet veprave të mira i gëzohen njerëz të mirë, vizionare të përkushtuar që e mira të triumfon. Dhe kjo xhami që sot po prurohet është dëshmi e gjallë e vlerave të mirëfillta që ka populli ynë dhe dashurin për fe e atrej. Xhamit janë shtëpi të shejta, ndërtimi tyre është vepër që donë Zoti dhe donë pejgamberi Islam. E s'ka dyshim se privilegji ndërtimit për kujdesi dhe mirëmbajtja i takon atyre që besojnë në Zotin një, e që besimi për ta është rrugë vetëm e jetës dhe të burim i udhëzimit për ndërtimin e familjes, shoqërisë dhe realizimin e qëllimeve më sublime që ka jeta. Roli i xhamisë është vendimtar në formimin e sakt për fejen dhe parimet e saj. Mundësinë e praktikimit të adhurimit në baza ditore, edukimin shpirtëror të brezave të rinj, ruajtjen dhe kultivimin e vlerave familjare kombëtare, krijimin e urave të komunikimit me shtresave shoqërore pa dallim diskriminime, si dhe ruajtja dhe kultivimi vlerave religjioze. Të ndëruar të pranishëm, kjo vepër madhështore cila është rëndësishme e rëndësisë veçantë për besimtarët në përgjithësi dhe për shtetarët e këtij rajoni veçanti, është ëndër kamotshme e shumë breza paranish. E ne, me lenë e Zotit, patëm fatin të bëmi pjesë e themeleve të saj. Kjo xhami është ndërtuar me vullnet të lirë, me përkushtim, me profesionalizëm, kujdes dhe përpjekje përbashkët. Prandaj mirënjohja dhe respekti u takon të gjithë vëllezërve, motrave shqiptarë nga të gjitha trojet shqiptare. Të ndëruar të gjithë ju vëllezër e motra kontributënës, më lejoni që publikisht t'ju falenderoj nga thellësia e zemrës që ma besuat ndjesën tuaj dhe kontribuat për ndërtimin e xhamisë koha. Ju jam mirënjohës dhe mbaj përgjegjësi para Zotit fuqiplot, para jush dhe para institucioneve përkatëse për të gjithë procesin dhe në finalizim. Po ashtu e falenderoj muftijun e Republikës Kosovës, efendina im Tërnava, për mbështetjen morale dhe inkurajuese, si dhe falenderoj organet komunale për mbështetjen ligjore dhe falenderoj këshillin e xhamis, rinin dhe bashkëpunëtorët e mi për durimin dhe dëgjimin dhe mbështetjen. Në fund, duke pas parasysh se numri kontributëdhënësve është i gjatë dhe për mua është e pamundur të i përmendi një ka një, në emër të këshillit mësues, në emër të këshillit të fshatit, në emër të banorëve të fshatit, në emër të xhamisë koha, kemi propozuar të dashur vëllezër që ti seleksionojmë dy piktura dhe ti vendosmi në muret e xhamisë në shenjë falënderimi për gjithë kontributuesit. Nëse mund ta shihni nga ana majt e imja, është harta e shqiptarisë, e cila i simbolizon kontributuesit të cilët vijnë nga gjitha treva shqiptare, sepse një numri gjatë, varg i gjatë i njerëzve, të gjithë njihen me emër dhe mbi emër dhe të gjithë janë shqiptar nga treva të ndryshme brenda dhe jashtë shqiptarisë, dhe në shenjë respekti dhe falënderimi për ta, kemi vendosur si këshill që këtë pikturë ta vendosni në njërin prej mureve të xhamisë. Po ashtu të dashur vëllezër, në shenjë respekti dhe falënderimi për gjithë kontributuesit, kemi vendosur po ashtu që ta vendosni në muret e xhamisë një pikturë e cila në te është dera e Çavës, është shtëpia e bekuar, kibla nga e cila kthehemi të gjithë dhe kibla nga e cila është drejtuar edhe xhamia koha. Kjo simbolizon derën e Çavës, kjo e paraqet derën e Çavës,
si hyrje, duke lutë Zotin e Madhreshëm që të hym në paqe, të hym të sigurt, të rrugtojmë të sigurt me vlerat tona familjare dhe këmtare, dhe Zotin e Madhreshëm që të gëzojmë zbashku. Pra kjo pikturë dhe të vendosën në shenë respekti për të gjithë. Të dashur vëllezër, po ashtu më lejoni që, sepse në mesin tonë kemi musafir special, në kuptimin e vlera po flasë. Në mesin tonë kemi dhe vëllezër të besimit katolik, të cilët janë shqiptarë si ne, dhe me respekt i falenderoj që kanë gjetë kohë dhe në mesin tonë, familjen Gjergji, konkretisht vëllaun e i peshkrit të peshkisë e Kosovës, dhe pashtu familja Nikola nga Prizareni, të cilët kanë kryer punimet të ndryshme këtu në xhami, dhe e pashtu arsyeshme t'i falenderoj publikisht, dhe t'ju tregoj se Shqiptaria është kampion i vlera dhe tolerancës fetare, dhe ne këtë vlerë që kemi si aset kombëtar, dhe të ruajmë dhe dhe të kultivojmë edhe gjatë viteve në vjenë. Edhe njerë falimderit gjithë juve, Zoti në bashkof në gjennet, ashtu si në ka bashku sot në këtë ditë e bekuar dhe në këtë gjamit e bekuar. Assalamu alaikum. Falimderit Hoxh, tani thëmë edhe më herë që kemi nderin dhe knacin që në mesin tonë është edhe muftiju i Republikës e Kosovës, kryetari i Partisë Sisteme të Republikës e Kosovës, Naim Efendi Ternava, të cilin eftoj që ta merë një fjallë rastin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala men la nebije ba'd. Me emrin Allahut, mëshirusit, mëshirëbërësit, mëshirëplotit, i nderuari kryetari këshillë të Bashkisë Islame në Ferzaj, Zotëri Nezhmedin Bajrami, i nderuari dhe shumë i respektuari zëvëns ministri Haxhit, Zotëri Hasan, që na këndëru me prezencën tënde sot këtu në hapjen, në inaugurimin e kësaj xhamie shtëpie të Zotit, të ndëruar antar të kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës, kryetar të këshillave të Bashkisë Islame, bashkëpunëtor të mi, i nderuari Zotri Halil Kasrati, kryetari Shoqatës së Jetimëve të Ballkanit, i nderuari ish-ministër i Shëndetësisë dhe vllaujin Zotri Farid Agani, të ndëruar përfaqësues të institucioneve, antarë të kuvendeve, përfaqësues të komunës i Ferizajit, përfaqësues të familjeve dëshmorëve, veteranëve, të ndëruar vëllezër të pranishëm sot këtu në këtë ambient kaq të bukur e kaq madhështor. Spari, dëshiroj që me këtë rast, ti drejtohem kryusit e kësaj gjithësie të madhët zëtë, me një lutje e cila buron nga thellësia e shpirtit dhe zemrës, që të gjithë ata të cilët ndan nga pasuria e tyre, ndihmuan këtë projekt, në realizimin e kësaj shtëpie të Zotit, të shpërblej me të mirat e ti, në këtë dhe botën tjetër, familjeve të tyre, që falë shëndet e mirëqenja, nga se e kam bërë një vepër të mirë, një shtëpi të Zotit, nga e cila do të shpërndahet drita, vëllazëria, humaniteti, sakrifica, drejtësia, vëllazëria, të gjitha këto që i përmban, i mbulon, i urdhëron shtëpia e Zotit me këtë rastë xhamia. Sigurisht që Bashkësia Islame e Kosovës është ajo e cila është munduar të japë kontributin e vetë në vazhdimësi për mirëqenjet përgjithshme të popullit tonë, në mënyra të ndryshme, edhe para luftës, edhe pas luftës. Sigurisht që në këtë xhami më pëlqej propozimi
imamit, të cilin e kam lanë me përshëndet fond, jo që e kam harru, se kam harru, më pëlqej që ta vendosin këtë hartë që me këto trojet tona, nga një anë, dhe në anën tjetër të paraqesin këtë derën e Çavës, ku madhe Zot më nderoi para 7 muajve që të ka përcjellë këtë derë dhe të hyjë të falem brenda në Çavë. Dhe kjo është një mirë e madhe. Mirë po, kjo xhami vlen që të ketë edhe emrat e dëshmorëve dhe të 37 dëshmorëve imam të ciletranë e luftën e fundit ju bashkuan vargu të gjatë atyre dëshmorëve të vendit për të ruajtur vatanin ton, për të ruajtur vendin ton, për të ruajtur vllazërin ton, për të ruajtur zhbërjen e këti populli, e këti kombi që shumë nga fëqinje tanë kanë dëshiruar me shekuj e me vite që ta glabrojnë, ta zhduken, ta zgjesojnë. Vllazëria, uniteti, bashkësia që likosur thellë në rrënjët e shtëpive të Zotit, në për xhamit tona, në për odat tona, në për vendet tona, janë ato që e kanë ruajtur vllazërin mes nesh. Feja islame nga vetë fjala që mban, islam do të thotë paqe, do të thotë lumturi, harmoni, mirëqenje, bashkëpunim, nderim, respekt, e të gjitha këto. Sigurisht që si kur kishtë darë Zoti, ne do t'i takonim një feje. Por dëshira e Zotit është e tillë, që njëri në kalan të lirë të gjithë, a e ka dërgu pejgamberë, ka dërgu libra të shajtë, për të besuar Zotin një, për të adhuruar Zotin një, ka urdhëruar që të besohet Zotin një dhe të largohemi nga idhuj adhurimet, të cilat ishin edhe para shpallës të fundit, të cilat janë edhe sot në përvendet të ndryshme të botës. Nuk dëshiroj të bëj politik, por dëshiroj të temat të qështë. Sigurisht që jo vetëm xhamit, mirë po edhe kishat në Kosovë, e kanë dërguar këtë mesazh që thash. Kanë thirrë në vazhdimësi, është fjala për kishat shqiptare, kanë thirrë në një vllazëri, në një përkushtim, nda e dhunë si mëfti i Republikës, shumë herë me të partë të kishës kemi marë pjesë aktive në për konferencët të ndryshme anë e këndë botës, mi po edhe në Kosovë, për shlirimin e vëndit tonë, për avancimin, për sensibilizimin e qështjes Kosovës, për njohjet Kosovës e kështu me radhë. Ky është një realitet i cili nuk guxon që të shtrembrohet, por të thuhet ashtu si është. Pas krejt këti mundi, pas krejt kësaj që përjetoj kë popull, kë komb, si kur dikuj për i pengon, si kur dikush nuk dëshiron të isho shqiptarët të vlazëruar, si kur dikush dëshiron të fusë sherrin mes tyre, andaj po e shohim se kohëve fundit kanë filluar dhe dëshirojnë të përçajnë këtë komb, edhe ashtu i coptuar, edhe ashtu i shpërndar në përvendet ndryshme të botës. Neve duhet jemi të mençur dhe të mos bim në gratska dhe dëshirat që na vinë nga Beogradi. Dhe t'i knaqim ata me jo vllazërin ton, me armiqësin me zvetin e, me paknaqësi që mund të kemi me zvetin e, Zoti na ruajt prej më të keqes. Nuk janë rastësisht disa zëra të prishur të ish sistemit komunist ateist, të cilët sot dalin e trumbetojnë dhe fyjnë ndjenjat e vëllëzërve të tyre, shfrytëzojnë kohën, mediat, për thënë atë që nuk është. Sigurisht e ta thënë atë që është, mirë pa të që nuk është e drejtë të thuhet. T'japish vetit të drejtë, të fysh ndjenjat
e vëllezërve tu në shumicë që i takojnë besimit islam në Kosovë, është marrëzi, është një krim në vete, është një diçka që qënë në përçarje dhe Zotin arrujt në vllavrasje. Ta e duhet jemi shumë të mençur se si shumë deri tash. E tash, shikoni, ne edhe praktikisht e shohim këtë afërsi. Dhe dyrët e kësaj xhamie i ban vllai peshkvit të Kosovës. Dhe sigurisht që i ka bërë një 2-3 mijë romalir. Besoj që i ka pas hatër këtë punë. E njohu në pospeshor nësë është tu. Me gjithat e përshëndes. Por kjo flet vetë. Kjo flet se sa të hapur jemi. Çfarë zëre gjanë kemi. Çfarë njerëz jemi. Si e pranojmë njëri tjetërin. Po, kjo harmoni dike për e pengon. Kjo e pengon më të marë miqt e Zotit. Arë miqt e vatanit. Arë miqt e shqiptaris. Ne duhet ndjekur rrugën që ndoqen për arsit tanë. Rrugën e Abdul Frashurit. Rrugën e Mollaj Idris Gjilanit, Haji Zekës, etjerë. Ata të cilët e ranë, derdhen gjakun, u itën këtë tokë me gjakun e tyre, për një ardhmëri të cilën ne sot e gëzojmë. Vëllezër të pranishëm, ne po ndërtojmë shtëpia e Zotit. Po, shikone këtë xhami që ndërtuam ne vetë. E ndërtoj populli ynë, nga gjitha trojt etnike tona shqiptare. Investuan që t'jetë një model që t'uhet ndjekur. Une e kam thënë një herë dhe duhet t'ari përsëris prapë. Kënja si pëlqen, i ka rrugë qelë. Kujt i dhamin sytë me pa xhamia, i ka rrugë qelë. Ama, neve s'do t'na pengoj, as xhamia, as kisha. Neve do të respektohemi me zveti. Ama, armiqët e dinit, fesë, duhet kënë shumë kujdesë. Njaftë më me sharje fyrje, apo s'lisë është populli bëllë më se te për u bëllë. Duhet pasur këtë në hatër. Nëse keni dëgjuar dhe lexuar ndo njëherë që Bashkësia Islame ka fy, një individ Kosovë më thëni. Jo, poli eksimami, pobre flet një imam dikun. Po nuk gëzojmë të kapemi ne për atë imam atje që pas ka thënë diçka dhe të gjikujmë dhe të shajmë, të shajmë besimtarë të islamë në Kosovë, shqiptare, të shajmë bashkësinë, të afimë bashkësinë islame. Po neve na folje dhe prifti, tha do të mirë jep krejtë musliman të Kosovës. Mi po ne lokalizume mbëllum për 10 vjetë. One dhe do të gjergje mbëllum atë muhabet. Mi po tash dikon pe pengon kjo, qka po donë? Po donë, jo, hala, me shti zënka, me shti mos marveshe me zveti. Mos japë ka jetë tjetër, por beso që ne do të kemi forcë, kurajo, gudzim të themi të vërtetën. E këta në beturinat e sistemit komunist, le të flasin, së është gajle. Vëllezër të pranishëm, unë jam shumë krenar sot me ju, si mufti i Republikës. Ama as kush së është ma krenar së unë? Si mëfti i Republikës. Ama hiq as një. Sepse, kur unë si mëfti e kam një popull të ti, një gjemat të tim, atëherë unë jam shumë i fort. Dhe unë jam në vijën e drejt. Unë jam aty ku thret populli dhe aty ku thret Zoti. Dhe do t'jemi vazhdimisht. Në fund s'dua të zgjas shumë, por më kujtohet dita kur erdhi unë imami, Ardiani dhe po më flet kështu, më thoni a i besove, ju them plotësisht se po. Unë i besova, beseduam edhe me këshillin, me gjithë, unë i besova se me punën e ti, me përkrahjen e këshillit të kërësis bashkisë islame, me përkrahin e popullatës këtu të këti vendit, të këti pshati, kështë bukur e pitoresk, dhe t'ja dalin. Dhe më të vërtet, t'ja dalin. Dikush më tha,
po kjo xhami nuk e ka vendin këtu sikur kishte qenë qytet. Ja, kjo xhami e ka vendin këtu. Sepse ky popull deshe që tjetë këtu. Andaj, e gëzofshim të gjithë së bashku. E gëzofshim të gjithë së bashku këtë xhami. Ne do të ndërtojmë edhe xhami të tjera. Do të ndërtojmë aty ku ka nevojë edhe kisha. Ne ndërtuam edhe shkolla. Shumë, mbi 40 shkolla i kemi ndërtu, si bashkësi islame po plas. Ndërtuam edhe ambulantë, ndërtuam edhe spitale, ndërtuam edhe qerdhe, ndërtuam edhe gjithë shfarë. Mirë po ato, pa kush i merë parasysh, dëshirojnë t'i harrojnë. Po si mos t'a rikujtoj unë, si mos t'i rikujtoj unë dajtë e mi, Farizaj, kun vitin 98 në xhamin në Mulademit, kur filloj lufta, kur s'dishëm ku jemi, isha kryetari emergjencës për UÇK-n dhe nivel të meshiat të kryesisë bashkisë islame dhe dua t'ju rikujtoj, se pja vlenka njerë mi përmenjë këto sene, që vetëm në xhamin e madhe, në muajin e 3 të vitit 98, janë të vunë 25.000 marka gjermane për një gjyma për ushtrinë shërimtare të Kosovës. Dhe kjo është një vërtet e madhe. Dhe unë e botërisht e them se ne kemi si bashkësi islame miliona euro kemi dhenë për ushtrinë shërimtare të Kosovës, për njerëz të ikur nga rajoni luftës dhe për të vendosur, për të ushqyer, për të mirëmbajtur në përqendra të ndryshme të Kosovës. Por kjo është një vërtet e madhe. Megjithatë, nuk është vendi të të përmendim ende më shumë. Unë dëshiroj në fund t'ju rikujtoj një thënje të të madhit Zot Gjeleshanuhu, ku thët, nëse idhë billah, innama ja'muru mesajt Allahi men amene billahi wal jaumil akhir, wa kamu salate wa atë zekate, wa lam jakhsha illa Allah, fa asa ula i kanë jakunu minel të din. Shtëpit Zotit vërtet ndërtojnë ata të cilët besojnë Zotin Gjeleshanuhu. Sa është një, dhe është i vetëmi që meriton të adhurohet. Shkoni, i madhi Zot është ai që ka vendos spari themelet e xhamis të parë. Nuk i ka caktu njeri ju, i ka caktu i madhi Zot. Ato janë themelet e haremit në Mekë, apo ki bleson, i ka vendos Zoti Gjeleshanuhu. Dhe të gjitha xhamit e tjera, njerëzit kanë vendosur themelet se ku dhe të dëshirojnë të kemë paltorët e tyre. Shpesher kemi ra afer këti vendi këtu. Dhe pak në ka shku mendja që hej, kë vendër vendi mëj dashur i Zotit. Sepse aty ku adhuruat Zotit, atë vendet dhe Zotit ma shumëti. Sepse aty i përulem i Zotit, aty i gjunjuzohem i Zotit, aty i lutim Zotin të na falë më kate tona, aty i lutim Zotin të na jep shëndet të mirqenje, aty e lutim Zotin për perspektivë, për të ardhën me të mirë të gjithë neve, për të ardhën me në njerëzimit të mbarë. E kësove për të mira, kur bëmbra, ata që e besojnë Zotin. Po ata që besojnë edhe në ditën e gjykimit, kur do të dalim para Zotit për të dhënë llogarin përfundimtare për angazhimin ton gjatë jetës mbi sipërfaqen e tokës. Po kush janë këta burra? Kush janë këto gra? Janë ata të cilët falin namazin, janë ata të cilët japin zeqatin. Andaj, e shohen alhamdulillah për Zotin që kemi asi burra, kemi edhe aso gra të cilët ndajnë nga vetja tyre, zeqatin e tyre, pasurin e tyre, për të ndërtuar një shtëpi të Zotit, si kurse që është kjo, që edhe mërtimi është kam pëlqen koha, sepse sa të ekziston koha, do të ekzistoj. Edhe kjo xhami dhe të të adhurohet Zotit Gjeleshanuhu në te. Andaj, edhe këtë fund, inderuari Ardian, imam, hoqë, unë dëshiroj të falenderoj shumë para gjithë ti, edhe më vjen mirë kur të falenderoj, besa, jo kja që vjen te për mirë, sepse ju me grupin iniciativ të kësaj xhamie, keni bërë një vepër madhore. Zoti edhe ty, edhe gjithë grupi iniciativ, ju falë shëndet dhe mirëqenje. Zoti shtovë begatin mesin tonë, Zoti
edhe më forcoft unitetin ton, bashkimin ton, për një të ardhme sa më të mirë të vendit ton. Po e shohemi gjithë se kemi armiq shumë, e të mos armiqsohemi me zvete, o vëllezër e motra. Por të jetojmë si një trup, të gjithë jemi bitë Ademit dhe të Havas. Zoti ka kriju mjaftushëm çdo gjë për njerëzimin mbar të vazhdojmë të jetojmë. Ama sigurisht do të mesim bërç, mos falenderojmë edhe të dy vëllezërit tanë të cilët na kënaqën sot, Egzonin edhe Venharin, me zërin e tyre të ëmbël e të bukur, që Egzonin e kemi një përlezuzu më të mirë të Kuranit, më na trojeve shqiptare, po edhe ma gjërë, i cili mënyrën më të mirë të mundshme na përfaqëson anë e këndë botës me atë zë aqë të bukur, por tjeni të bindu që edhe unën shpesher kur bi me plejt, edhe gjumi merë duke ndëgju Kuranin që e lexon Egzoni. E Zoti ju falë shëndet edhe mirëqenje, vlazen, Zoti ka bullë të vepra të mira, që farë të themin e të fundë, vësalamu aleikum. E falenderojmë përzemërsisht muftijun e Republikës Kosovës, Naim Efendi Tërnova, për këtë fjalim të fuqishëm e me plot mesazh, të cilit i garantojmë se kjo xhami vërtet do të arri që t'i përqoj të gjitha ato mesazhet të cilat vetëse i dha muftija. Të ndëruar të praneshëm, tani, me qenë se programi fjalimet kanë përfunduar, koha është që t'ju ftoj për një koktej rastit të cilin e kemi në hyrje të xhamis, dhe më pastaj, pas koktej, do të bëjmë prerjen e shiritit për të hyrë dhe falë namazin e drekës. Ju faleminderit të gjithve. Eftojmë e këzonit që të vazhdojmë me tekbire, bashkë me Venharin. Ja, ti shumë për një më të më.